pi θ equal 3 plus i sinus minus pi të dyta plus 2 kapi thuje për 3. Tash, pasi që jem të logarit rrënjën e parë, këja i merë vlera 0, 1, 2, deri te 2-shi, do më të n minus 1-shi, edhe kur këjës i ajo për vlerën këtu 0, del numri kompleks 20-0, që del 2 në 6 të për 3 kosinus i minus pi të dytave thuje për 3 plus i sinus i minus pi të dytave thuje për 3 pasi që z-i është 0 edhe kem z 0 është 2 6 thuje për 3 është 2 kosinus i minus pi të gjashtave plus i sinus i minus pi të gjashtave. Njërën rënjë e kemi gjithë, tash e logaritim rënjën tjetër, z1, këtu mund me shumë ndesh v0, v1, v2, ose z0, z1, v2, nuk është më rëndësi, kërësore 3 rënjë kemi logarit. 2 në 4 orë është kosinus i minus pi të gjashtave plus 2 ka pi, po këja tash është 1, e kemi 2 pi, thyë e për minus pi të dytën falë, se kjo është vazhdojmë të mohon pej formules kryesore, minus pi të dytave plus 2 ka pi, thyë e për 3 plus i sinus i minus pi të dytave plus 2 pi, thyë e për 3. E kemë z nishin, është 2 në 4 orë, ose 4, tash e logaritëm kosinusin, e mërësi për bashkë është 2 herë 2, është 4 pi, minus 4 pi minus pi është 3 pi, thuje për 2, thuje për 3, plus i sinus 4 pi minus 3 pi, 3 pi të 2, bravo, edhe kem, edhe këtu e njëjta është logaritet e njëjta, është 3 pi të dytat thuje për 3. Këtë treshin, me këtë treshin eliminujmë, edhe kem z1, është e barabartë me 2 në 4 orë, kosinusi i pi të dytave, plus i sinus i pi të dytave. Vazhdojmë me detyrën me logaritën e z2-shit, pra rënjës të mbrëmë, edhe kem 2 në 4 orë, e kem kosinus i minus pi të dytave, plus pi është 4 pi, thuje për 3 plus i sinus i minus pi të dytave plus 4 pi, thuje për 3. Z2-shi është 2 në 4 orë. Kosinus e shumëzoj me 2, e shumëzoj me 2, e kem 8 pi, 8 pi minus 1 është 7 pi të dytat, me pjestu me 3, plus i sinus 7 pi të dytat me pjestu me 3. Këtu kem rënjë të dy fisha, shumëzohen tjashmet me tjashmet dhe të mrenqmet me të mrenqmet, edhe vazhdojmë, z2 është e barabartë me 2 në 4 orë, kosinusi i 7 pi të gjashtave, plus i sinus i 7 pi të gjashtave. Në qofë se kërkohet që të paraqiten grafikisht rënjët e këtij ekuacionit, atëherë shkojmë.
Argumenti, do më thonë numri i cili numrit kompleks, është 2 në 4 orën 4. E bëjmë një reze me reze, 1, 2, 3, 4, e vëzatojmë një reze me 4. Edhe tash i këshyrëm ku është Z0, ku është Z1, edhe ku është Z2, na interesojnë vetëm këndët. Z0 ke minus pi të gjashtat. Minus pi të gjashtat është minus 30 shkallë. 30, minus 60, minus 90, 30, 60. Vazhdojmë, ku është Z0 është minus pi 30, është minus 30 shkallë, që kjo është Z0. Ku kem Z1 që ke pi të dytat është këtu, edhe kem Z1 është pi të dytat këtu, edhe ku e kem Z2 është 7 pi të gjashtat, argumente 7 pi të gjashtat, edhe kem 1 pi 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ashtu, edhe 10, 2, ashtu. Pra, tashtë mui mi vizatu, që është duke në këto rëngjët, edhe del një të kanq. Edhe një skjarem shkurt, jem të do më thonë rënjën e tretë, kënd i plot 2 pia është 360 shkallë. Okay? Sa rënjë i kem 3, i kem 3 rënjë, pra kem 360 shkallë e pjastuj me 3 edhe den 120 shkallë. Kështu që prej një numrit, prej një rënjës tretë, këtu është këndi 120 shkallë, kjo është këndi 120 shkallë, kjo është 120 shkallë. Do më thonë, minus pi të gjashtat plus pi të, do më thonë, 120 shkallë është 2 pi tretat, plus 2 pi tretat, delta pi dytat plus 2 pi tretat, del 7 pi të gjashtat, edhe kjo është për një, se zakonisht duke i logarit rënd, ka mundësi i ka njëherë, bon do gabimin të, në fund, do është me testu para se mea dorëzu profesorit të tyre. Ju falem dhe për vëmendjen.